pas një këmbgulje shumë të gjatë, më në fund kryebashkiako Michael Bloomberg është dorëzuar. Maratona e famshme e New Yorkut, e cila ishte programuar për të mbajtur këtë të diel, nuk do të zhvillohet. Megjithë dëshirën shumë të madhe të numrit 1 të këtij qyteti Bloomberg, në ditët e fundit kryebashkiaku i njërit prej qyteteve më të famshme të botës kishte deklaruar se maratona, e cila tashmë është bërë traditë në këtë qytet prej shumë vitesh, do të zhvillohej, pavarësisht shkatrimeve që la pas uragani Sandy, i cili goditi SBA-n në mënyrë të veçantë New Yorkun disa ditë më parë. Ky vendim i Bloomberg kishte hasur kritika të forta dhe kundërshti në SBA dhe kryesisht edhe në qytetin e New Yorkut. Për këtë arsye, por edhe për shkak të situatave të tjera në këtë qytet, ku nga uragani humbën jetën 38 persona dhe situata ndërkohë vazhdon të jetë shumë e rëndë, kryebashkiaku Bloomberg nëpërmjet një komunikate për shtyp njoftoi anullimin e maratonës, e cila ka 42 vite që zhvillohet pa ndërprerje në këtë qytet. 47.000 atletët nga gjithë bota ishin në Burgadi të merrnin pjesë në këtë maraton.